Identifikohet shqiptari që humbi jetën në aksidentin tragjik në Itali. Një aksident me pasoja tragjike ndodhi në Itali të mërkurën. Një iri shqiptar vetëm 32 vjeç ndroi jetën si pasojë përplasjes me një kamion. Ngjarja ndodhi teksa shqiptari po kthehej për në punë. Mediat italiane kanë publikuar identitetin e viktimës, i cili quhet Teli Mustalfeter. Shkaqjet e ngjarjes që morën jetën shqiptarit janë të paqarta për autoritetet. Shpejtësia te normave të lejuara dhe një parakalim i gabuar kanë bërë që makina e shqiptarit të gjendej përpara kamionit dhe të mos kishte mundësi shpëtimi. 32 vjeçari udhëtonte me një Audi A5 ngjyrë të bardhë dhe cila nga përplasja është shkatruar. Në vendin e ngjarjes shkuan dy ambulanca, por fatkeqësisht shqiptari kishte ndruar jetë në vendin e ngjarjes. Iriu jetonte vetëm në Lonato, disa metra larg vendit ku ndodhi aksidenti tragjik, siç shkruajnë mediat italiane. Ai ka lënë dy prindrit të cilët jetojnë në Shqipëri. Menjëherë në vendin e ngjarjes shkuan disa prej kolegëve të tij të punës, por as ata nuk mundën të bënin gjë. Ndërkohë shoferi kamionit nuk ka pësuar dëmtime të rënda. Ai ka thënë para policisë se nuk ka pasur mundësi të shmangte Audin që i ka ardhur përpara me shpejtësi.